KZZ nr. 22 është e vendosur në ambientet e shkollës nëndvjeçare Maria Katrilini. Është një nga KZZ që ka pasur më shumë problematika përsa i përket mos marveshjive midis komisionerve, ndërkohë që edhe tashmë debatet vazhdojnë mbi vlefshmërinë e votave që po numërohen. Në këtë KZZ procesi numërimit ka filluar rreth orës 4 të këtij mëngjesi, ndërkohë që përpara startimit të tij, palët politike kanë trajnuar antarët e grupeve të numërimit. Kryetari i kësaj KZZ-je, Shpëtim Çiku, thot për Adrianet që nuk do të ketë ndërprerje të procesit, por vetëm ndërrime të grupeve të numërimit. Procesi vazhdon. Deri tani janë numëruar 17 kuti. Dhe tani presim që të ndërrojmë grupet e numërimit. Nuk do të ketë ndërprerje të punë. Jo, do vazhdojmë. Pasur mos marrëveshje mbi vlefshmërinë e votave ose debate të tjera? Po, vetëm në një kuti. Dhe kemi marrë një mbledhje, kemi marrë një vendim për vazhdimin e numërimit. Në këtë KZZ vijon procesi i numërimit.